Përshëndetje mi mroma, mi sërda të dhe në një It's My Love. Përshëndetje kretve, mi mroma të gjithve, shpresojmë që kena me kalu me një It's My Love shumë më të mirë sonte. Filloj me shkollën e moderimit. Ja, s'ka nevoj, jo të manekenave, nuk thash moderini, ma hajtë mësëm ti si model. Modelve që ti si ti thu, shkollën e moderimit kë fill. Ja, ja, ja. Mirë, i thu, Lull, shka di qeter di me grara plan, nga hi? Ja, ja, unë... Lull, a ki punu në hënë furë me pjek buk, po hajtë pjek. Unë vishë i pras planit. U mësu i shkete i qashtu kejt. Lull, mësimet ma të mdoja që t'ja për moderime, shfigjerasin edhe për tjerë, se më tojmë se ki marrë bashkë moderatorë. Se i ka kejt premisat edhe i ka kejt kushtet më boni moderatorë. Mirë, nuk e di punën, po shkën të mësu. Tash, unë edhe me dashë me mësu këto, ju ka i herë, disa, kur përshkru një pëthuni, ej, thuj lullit me si shti durë të njepa, ose me si shti durë të njepa. Johnny Carson, showmeni maj madhin botë, Johnny Carson, Jay Leno, Jimmy Fallon, e plët tjerë, kur dalin mi bomo në logjet, dhe më thonë, a shkollë, botë në ore, për më dërim, që dalin edhe folin, sepse kjo, jep një farë sigurie edhe, i thu, ngom një në ftyrë, kur i ki durë që kështu. Kuptan, ku e du tash me kalzu që së shmëranësi me japë sfigime ma tje për me dorë, që tash dul dora vetë me thonë, me japë. Apo kuptan? Po, kuptan. Gjithmonë qysh dush i ma në durët, kjo për shamon kalzu një farë pasigurije. Ku e du folë. Apo kuptan? Kjo kalzu një farë zyrtariteti. Po. Ku e du, që? Ditë do që folin zyrtarë, jam dhe me thonë, unë s'kom shka sfigoj ma tje për. Po. Apo dhe, ka i herë do i majnë qështu. Edhe kjo është e mirë se je shumë transparent me publikun edhe me që ata që e prezentan. Je të dosh me kalzu dishka, je i sigurt, po kjo të pengon, sepse kur do me kalzu që dhe e të nxerë dorën, o pak problem. Mune shumë më të e, me unë vëgru. Dhe më thonë, mas mirë jo është, do i majnë edhe veqështu. Folë qështu, po kjo ma të e përshkon të kongtarjet të tjerë. Dhe e pësimin hirën tjetër ma shumë. Falim dirit, një mroma, mirëser dhe gjithve. Faleminderit Valonit shumë, një këshill shumë e mirë për mua. Unë është këshill po shkollë. Okej, okay, shkolla cila? Është fakulteti juridiku cili? Është shkollë, halon fillore, ti si je vogël je për fakulteti. Fillore jo, valloj, fillore unë s'jam kon shkollë, po kam sukses shumë, shkoj më. Okej, okay, vazhdoj me orën e dytë. Kemi me pyet me nota. Vazhdoj ata. Mësimin e fundit? Mësimin e fundit për matematikën. Jo, për modern. Ah, për modern. Kena me fol për takimin sonte. Jo, marë mësimin e fundit, mësimi i fundit ke qysh duhet me bërë me durët. Durët qysh me bërët. I ki qysh no, njo, po, tani i ki qysh no, po, tani i ki qysh no. Shkur t'i karakit. A boj më të lijet që do të... A dini tash kër foli unë, kë, unë e kërëm të foli kë që bërë me durë, shka të bërë kështu, që ma bërë, që vëthuni. Pse kë kërë për foli ti bërë me durë, a dini, së atë të kopju. Ja, nuk e mësën, po vje këqyrë shumë... Jo, unë s'kopjoj kur, asë një... Që për shemëll, që për fillimit? Fiqelim dirën, pedalim edhe pëthojmë një mroma, ti janë një si pare. A bojmë, hada. Na falim një mroma, që i ka një mroma t'jam. Hada. Që për shemëll, hada për hihim. Ja, ja, vesh pak. O, zëtëm. Ik. O, bëma muë, bëma muë. Uri me ditlindja. Faleminderit shumë. Trandofilat janë... Mësë kalzo sa janë, po janë për çdo vjetë ka një. Ne me në gjithë stafit ja rojmë Antigone se ditlindjen urime, nuk pizgasi ma shumë. Inshallah. Faleminderit. Mirë. Edhe një se tjera. Uli. Edhe jam shumë i lumtur që ta ka bo Valoni këtë dhurat, arsyja pse. Se Valoni ka shumë arak lullet. Para mëna të shku për Shkodër, të shku në atorë, të shku në lëqenë, po shimë. Edhe, ta Valoni, hajde në olmi qëto, unë almi disë rrugës. I një njërit në boqe. Ta, bimin ja 50 qësi. I mu 150 lullet. Edhe e ka mu shgjë pekin e do më rrasën ftyrë mu, këto më lu ketë s'posha sen, vazhdo. Po. Edhe shkova unë në poshim, kishe këto morë me pushu.
E të mështinin punë, lo. Kacin. Kacin e stakicën e krejtët, lo. Ton ditën prej shabishta. Dru, ta notën mjallë qa lule, me blesë ma moj ke telefonin. E dhe unë tish, me asë, shka i thujnë asoj? Lepota, shkojë. Dom, tish pu birat mi lulet. Po sëtë ato lule janë shumë të mira, edhe kështu që... Ja lash mundësi se unë po ta mjallë ru, po kjo... Gjithë që e nejt lulin të thonë lepota, është kjo, tërnakopi. Tërnakopi. Ose kozma. Ka e se më parën me punu me kozma, mu me tërnakopa. E di. Antigon, se kësë las me dedikimin me ta bo që shduhet, që shë nga boni të isha të përmasit? Te përgjët e rëmë po shka boni? Përgjët e jajnë. Ja, më t'ja e punë e lullat, ama t'ja e punë e lullat. Ko është bë për t'im shtyjnë e mu... E spigove që i du... Hajnë u kry, në regull. E spigove që i du lullat. Shumë i du. Edhe hera parë që kom përësit e në AliExpress, me më që lullem kanë që lull. Përdërni e ndërruar. Unë e pëlqej humorin e juve djem, po ma hopet qastin ma gjek ditlindjes teme, me qenë se një mundu me bo dhurat, atër ishli për madhana dhe hapsinën e jo me bo humor ka qëromë. Po qatë shumë duin anë atë ditë kem të tjelon lullet, s'ma la kjo e po. Qka me po? Na, unë s'kam faj, këm shtu një ne ta pa lullet, pa këgjohë, veç me shku më ta përësit një, unë ali ekspres. Falimderit për dhuratën, falimderit publiku që nga përkrah, falimderit kandidatve, stafi teknik, ju e një pjesë jem, një stafi jem teknik dhe pa juve jam një zero, ju e dini atë punë. Gjithsesi, unë jam gruaja më e lumtur në botë, sepse i kom bërë tanë këto vjet me këtan të njerëz të mirë rreth meje, edhe jam shumë e lumtur që jam pjesë e kësaj jete që e kam sot. Kaq, faleminderit shumë. Ditë lindje kemi për ditë, kështu që mos t'i harxojmë të gjitha fjalët për njerë. Do t'luajmë fjalë edhe për herave tjera. Miq, do t'a falenderoj shumë sponsorët tonë, ata të cilë përkujdesen për veshjen tonë, Moda City, në Mentor Center në Frejzaj, bën shitje online, mund të shkoni edhe atje me ble, mundi me përësit mjë prume post, po mundi edhe për butikat cilë dëni me furnizu me shumicë, edhe pakicë gjithmonë veshët ma moderne, cilat shumica për djemëve sonë të i kanë veshë, apo dhe na, po edhe kush dënë prej vojzave. Faleminderit Moda City, kemi edhe studio Valjoja, një studio e mrekullueshme, cila gjithmonë përkujdeset për flokët, grimin, make-upin, përgjithësi, dukin e bukur të vojzave. Studio Valjoja në Vranjevc, ja bëni follow këtu në Instagram, ishini edhe punën e tyre. Dy vojzat mrekullueshme të trafo në Vranjevc aty edhe mundi me pa ma shumë. Na keni shkru shumë që disa prej vajzave po lyhen shumë, po kesh e lhamja. Ta keni të qartë njësan, kush dënë me u veshë, të Moda City veshët, kush dënë me u lyhë, grimin cilin e ofrojmë për mes shërbimi studio Valjoja lyhet, grimi për televizion bëhet ndryshe. Ka herë vajzat po mendojnë që dënë me bëhë një grim tjetër dhe përbojnë grim për photo session të diku tjetër, edhe kur përna vinë, këtu përna vinë si nuse, atëherë në televizion kërë përdojnë ku ku shapas në bo, edhe njërës përthojnë ku ku shapas këtë bo, po dhe po shak i bo, po dush me ngu. Dhe me thonë, do të vazhdojmë përve shkollës moderimit edhe me shkollën e grimit, make-upit edhe të dukes në televizion. Ju ka falë zotit të rejat bukra, s'kini nevoj për pak sa mu dalu buza, pak sa mu dalu sy një flokt, mi bo drejt. Qa kini nevoj me bukë që se anë kështu? Instagrami ka për një shumë, rejtet socialet kanë për një shumë. Laj po, tash... 50.000 efekte i qesin të i se ta boj një foto bumë, ku ta shë live si më... Nuk ka nevoj... Si më shkel traktori, shka ka bu? Nuk ka nevoj kështu me abu ashtu. A është e vërdet, ja, po për realitetin, unë, së po fërdet diska të sot. Ja, është e vërdet. Ku t'ja një sinaj dit edhe piktu, i t'ju në gjitha da një arështë. Vandë, më kërë real, ma mirë. Ditë lindje kemi për ditë, kështu që mos t'ja gjojmë të gjitha fjallet për njerë. Do t'lojmë fjallet dhe për herave tjera. Miq, do t'a falendoj shumë sponsorët tonë, ata të cilë përkujdesen për veshjen tonë, Moda City në Mentor Center në Frejzaj, bën shitje online, mund të shkoni edhe atje me ble, mundi me e kemi pas një takim, po, mundi edhe... të cilin sonë të do t'a flasim atë takim, ka qenë një takim pak më ndryshe, ka qenë edhe një takim pak i zërshëm, pse i zërshëm, sepse ndërko ka ndodhë në gjoja me vajzën e cila ka marrë pjesë takim, ka pas emocionet e veta në emision e fundit e keni pa, është fjalla për qëndresën, qëndresa duke pritë që mundet me pas një ribashkim apo një balafaqim kështu me Altinin. Altini s'ka ardhë,
e keni pa edhe vet, pat lot, pat emocione, pat presione, pat shumë sene, po me gjithat, Qendresa u kallëzu paka shumë e fort edhe ka thonë që do të vazhdojnë këtu, kushdo që do të me taku Qendresën edhe që ka interes, edhe ish, edhe tash, edhe eks, edhe në tardhme në kushdo që të jetë, vjen këtu. Vesh e ka pas një takim të zgjedhë ma përpara me Luanin, për Luanin takimi i parë në këtë emision, takimi i parë para kamerave, edhe ja kemi lonë, sepse Luani ju e dini se gjithmonë ka qef pak ma ndryshe me nëzirat Luanin e vetë. Tha, du me bo pak ma ndryshe takimin edhe ka bo ma ndryshe, e kini pa promë. Është bo me një vanë pak çuditshëm, po shumë interesant, takim, me shku me bo me armë, me gjujtë, me ushtru në gjujtje, me armë, në Target Plus, këtu të Kava Group në rrugën B, aty është edhe ata janë pronarë të njëjtë edhe të restoranit fshati, cili edhe ka përgatit një dark me gullushme, jo vetëm për shiftin, po edhe për ekipën e gjërimit, kemi kalu shumë mirë, kështu që gjithë ju që dëni me shku në Target Plus me ushtru për qitje, është edhe instruktori aty cili ju mësën, po mundi me mësu shumë se anë kuptohet ka edhe arme bletë cilat ma përpara duhet janë të licencuar për me marrë leje, domethënë për çfarë dënim me pas për armë mbajtje. Gjithaj kanë aty. Faleminderit shumë Target Plus. Faleminderit shumë Restaurant Shoti. Po shohim një minutë takimin dhe do të them me analizën edhe komentimin e këtij takimi. Jemi të interesum, kemi bërë një takim të parë njoftues me këtë bukuroshën këtu edhe kena dëshirë pak me njoft vendin edhe pastaj mu informu si me bërë. Na këtu jena poligoni shejtaris, jena shqitore e armëve, e ofrojna dhe do më thonë certifikimin e kandidatëve kur në që se donë mu pajis me leje këtu të na. Shumë mirë, jam interesum. Ti që ndrejsa interesum me bëjt armë me leje? Jo. Atëm që se doni për me gju, mundi me majhë një pajisit identifikimi dhe dhe me vazhdu. Andjerti. Mere qëndrimin, qashtë, që një stranë mirë, shkrije dorën, kohën drejt majhë, qashtë. Këta gjishtat që është ashtë ku, shumë bukur. Nivellizoj shënjetrat dhe fillon me në ashtë. Dur të në gjepa lull. Kena shko me full stash, du të mishtë. Nxerrim dur të për gjepa lull. Kapim vallën. Ja, s'ka me ndirë. As kemi ndirë, ha. Ka darme se kom qirë në bon e hurë. Gjitha ta që majnë mindili, hupin zgjedhet për shtinë. Jasë, që? Që urë, no? Që që ka i menja që mu me demek, minja herë me e konkur hupër për shtinë, ta që? Së unë e sëmë dhe përta. Që urë në majnë, së s'kom nevoj edhe një hupësha zgjedhet, i fitoj zgjedhet. Unë e së kom ditë, së di asë kush ka fitu. Së si i për shtinë, nësë? Ha! Këtu ja? I ka i tonshtë. Ka i tonshtë, aste, aste, sinit për shtinë. I ka i tonshtë. Rozbeç atë? A keni pasur me ty? Qofse një herë një sant ka ndodhur 10 thot i kësaj Prishtinës, ky Gjakove sa. Kjo s'është lirë, kjo ka pas fare. Ky s'është tu, ky ka pas ashtu. Sa më duan mua mund të deklaroj që jam i Bangladeshit edhe Sulman Alonte. Edhe hajt tek man mësh. Jo po, ti nje dini Kajti edhe me thonë. Do të thoni Bangladeshit që vetëm 100 herë i kajti edhe i Bangladeshit. I kajti? I Gjakovës. Bravo. Çashto. Po. Ky vend që më ka me rigonin valorit zot i Gjakovës. Sa po kështu të thotë ky po ju vetë ka kështu po. Do të flasim. Do të flasim për takimin. Kë anin dosht, për vetë. Po. Momentin që po anini zo sikur temin ose temin, nalesh. Edhe se jam të folë se ti po zonë atë. Samet. Po fulim për takimin. Po do të thonë këtë te kom mikrofonin, më mirë hiç më sa për mëmëmër. Më lart te kom telefonin, po valon. Po po. Demas. Sa? Mrapsht. Më thon mrapsht, pi largon mikrofonin. Po da. Samet. Ha? Ç?
Dhe mas... Qërto... Unë e po mendoj që ka qenë takim interesant, për s'kem prit ma shumë, mendim jam është, s'kem prit ma shumë afërsi, me gjithëse janë zhvillu shumë bisedat të ndryshme aty, ka pas komplimentet shumë ta që se mi mësu fort me pa komplimentet në për takime, aqë sa e kom rejtë edhe e kom pa unë, prej Luanit, është kalzu pak ma gentleman se djemë të tjere në për takime, nuk ka pas ndrojtje, ka pas ndoshta ndrojtje në kamerave, po për pak ma shumë, pak ma se çka ka pas në takim, mu i me fol, po e nisim prej kandidatve, herë, mande e marra dhe e mendimin e juj. Qyshin i një ju, që ndres, qyshin i masi e patet gjithat emocioni herë për para takimit, po vendose me zhvillu takimin. Në takim, apo që shumë një? Po. Super, shumë mirë, këmë kalu. Shumë mirë, këmë? Po, veç të orëm që e këmë pas pak fobi, se kështo shumë ratë, këmë një shumë mirë. Armë, dhe me thoni patë e fobi, patë një mëjë që e takim për armë me hekat fobia jo? Pak. Pak. A do me gjujtë në herë mas këti takimi? Se ti ta këqyri. Jo. Ora, interesant sepse të ishe smuj me gjujtë, po në momentin që gjujtë edhe instruktorin e flakruve su këtheve ka kamira me bukë shaj gara aty, asë jaj garës duhet me bukë. Jo, jo, së onde këmë dosh me bukë ato gjujtë për ti. Plumi qërë kësa ka tëllë. Jo, nuk e mush shejtani, ato a mush dora njerit, po harrën... Nuk qëllon një plumë që ka mejt aty, jo? Nuk qëllon, e ka shti dora njerit, po thojnë shejtani sepse a i njeri ka harru që e ka shti. Nuk e mush shejtani, nuk s'kom po asë një shejton të mush alë ti. Dhe në fjallë poplit të ndra. Luan, si ki ka lunë të ke? Por na, in? Nuk shihen. Nuk shihen shejtonat, nuk egzistojnë. Vjen hasbe, mushe. I nuk egzistojnë, harroni, nuk egzistojnë magjijat, nuk egzistojnë sehirat, nuk egzistojnë, egzistojnë veç energjia mirë dhe keqe. Një njeri të ebë një energji të keqe në trup tonin, sepse ka që ashtu të ebë qatë energji të keqe, edhe të thu... Se ty shpesh të kofin... Besën që të... Së një shkohë, ma të për shkohë. Luan? Më ka pëllë që shumë takimi me qëndresën, këna kalu shumë mirë. Nuk e kom ditë që e ka fobi... Armët, po përmja mirë që e kena shkuq aty, në më thonë, në të në kohë ka pas mundësi pak më bada faqu me friken e soj. Antigona dhe Valoni kanë gjujtë dytë super, i kanë qanë shumë ofërë mesit edhe kanë thuj oknën edhe për qëndresën, edhe pas taj ka fillu mu mësu me atmosferën aty që ka të poligoni Target Plus, që i falendore shumë kanë qenë shëmbullor. Kam pas pak problem se duko ditë që emisioni është gjiru ditën e nesër me pas asaj natë që ka qenë me shumë emocione. Kam qenë me mërgimin makinë dhe thash do të me ndryshu diqysh pak së mëj më konë që kam menu 100%. Po qëllim jam kryesor ka qenë me konë sa ma relaksu me qëndresa, me kalu një takim interesant edhe besoj që ka qenë një takim i mirë. Normalisht pagabime është e pa mundur, sepse konë edhe takim i parë, po ka pëlqy shumë, personalisht. Po marrë ka i mendim të analistave, dasha po Antigonë? Dash? Shdojnë, vazhdojnë, ndikonë. Hajde dash kësi i veti i pare. Pëlqej si ta kemë, një avantur pak më ndryshe. Nuk e di të Luani, fjallët, komplimentet që i ka i ka më dogët që këmi pos qëkrunë, ndikonë. Jo, jo shumë emocionale, jo dhe më thonë, shumë si përmendë në qështë ato komplimentet, edhe pse të qëndresa e këmë po që ka qenë sikur si fjetër, a ka posë problemet ma arshme, apo nuk e ditë qka, shumë s'ka adhonë kur gjëtë, ti silët, ato silët komplementet normal që më fjallë për flasë, fjallë më kam pëlqyë, ko gja shumë, se normal për dirisa e për komplemente, janë pëlqyshme, vështë një sugjim të kështë adhonë që me mujtë, pak me posë emociona, në ato fjallë që je për. Në fakt, po, unë emocionet nuk tomë... Edhe pse, është, mu do ke që... Ti është vetëm i marke si komplimenteve, jo që kanë qenë shumë parasysh e qëndresa komplimentet. Ato nuk e di, po ka mundësi që tjetë e vërtet. Nuk i kam shkru me komplimentet, po i kam marrë disa prej epizodeve të kalume, kam observu dhe më thonë si silet, edhe pastaj ato komplimentet që e kanë dojnë kanë qenë komplimentet sinqerta. Ata është nashta nuk kam ditë mi shprej me emocionet të forta, po kanë qenë sinqerta. Nuk i kam pasë që amon që toku me bo, po, ka ndollë prej vetë. Sa të shkruune, po së kërmi po së shkruune, tha. Po, se këptu. Si ke ledzu, po thjeshtë në kryu, dhe më thonë ashtu.
e kam analizuar si sillet ajo, pastaj e kam bën mendimin e kam shpreh. Ka pas disa me, ka pas disa gjëra që i kam harru mi thon, sepse nuk e kam pas një listë të detajuar. Edhe nuk, kam harru edhe nuk e dia funksionon lista lan, nëse shkon gjithçka me lista, nuk e dia funksionon plus, në ato momente ku e ofër me dikon. E harrova plumin që kena gjujt bashk, po ta mjavon aty kur te restoranti fshati. Edhe kam harru komplet se kam pas një listë detajuar çka më bën. Se u kanë fluid, beson ato komplimentet. Edhe e mora me vete tash mëron mend edhe më dhan pja jap plumin. Shumë nice. E kam një pyetje para se më dal. Çfarë po duket ti, ha? Aha, po. E kam një. Ti çfarë bëj si sinxhire? Lidhu dhe ngjas. E gjor. Ai gjor, do të thonë se po të prima. Po jo, ve vajdan se. Nëse s'do të jetë dashuri të ndarmen Luani, a nëse bën zinxhira kishë shumë më shumë, tu e di që këta kanë pa edhe më thon pemon atë zinxhirin e Luanit. A kia të problem? Si e përgjithësi dikuj. Nëse s'po të mënoj, më se gojëmi tut mënu me pyetje. Luan, një pyetje para se me vet Antigonën. Tha që e ki analizu për disa takime qëndresën, dhe më thonë nuk e shku bashkë kështu i pa përgatitën, po ti nuk e dishe e kajt ashtë. I tha e Prishtinës, edhe pse kjo ka kalzu ta kështë analizu, kështë ditë se kjo ka thonë disa që është e Lipjanit, po e të po, e vërtet është ajo. E njëta ke edhe për këta, tha për sheve s'ja futi aty, ti të koni bëja një ofësit. Me dvegjes dhe po fore, ke kjo po, me s'këtëse. Okej. Aty është e vërtet, kam pas pak emocione dhe kam thonë edhe mas, pra pas kena thash nuk ka dritë dora e majtë, kërë se ti më kam dritë ke pak dora, nuk e di vetë, nashta pa emocioneve. Po, e majtë, ajo e di atë. Okej, pa. E për ato që është e Lipjanit e kam ditë, po në qatë moment e arrova, tani u riktheva me një kompliment. Okej. Ante? Takimi ka qenë i dallushëm prej tjerëve, ka pas një dinamikë, puna e gjujtjes vetë, gjujtja gjithmonë jep emocion. Nuk i dija mi përgëzu Luanin për atë zgjedhje, apo mi kritiku, sepse na ka dhënë një shkarkim, hala po ja nisë në gjarja e takimit edhe ndoshta edhe fobia e qëndresës edhe tana ajo që na ka ndodhur një ditë përpara e ka bë qëndresën që më qenë pak më e ngurtë, pak më jo fleksibile, jo fort e pranueshme për me pranuar sfida të reja. Sido që tjetë, Luani ka pas një strategji në mënyrën e vetë se si ish paracit para vajtës, e ka pas një strategji të mënume jo për mashtrem, por për me mujtë miran sy sa ma shumë për mirë, o pa që i ka mëndu senet. E vetë me sen që kam pengoj të Luani, ka qenë ajo pjesa kur tha unë jam i Medvegjës, e specifikoj qytetin e vetë, ndoshta me kënaqësi ka qef mi thanë që është i Medvegjës, por na e njofim atë pjesë si lugina e Preshevës. Edhe identifikohet me Preshevën, edhe për që ata mu pak më pengoj që ajo. Urna. Po, faleminderit shumë për analizën shumë e sakt. Puna pse kam përmend, si kam qenë shumë preciz, është se, shambull, Medvegja dhe Presheva, ka mundësi që janë 100 km largë me rrugë. Dhe me thonë, dikush që është në Prizren e ka ma ofër Mitrovicën, se sa na Presheva me Medvegjën. Edhe është shumë e panjohur. Pra atë arsye thash ti jam pak më specifik se natyrisht jemi gjithë vëllezër, gjithë jemi në Serbi të mbetur, edhe gjithë kemi jetën në realitet. Mirë, po ta pranoj, e ke arsyen e bukur, mirë po unë nuk kam qef kur bëjmë na ndasi. Për qendresën kam qef me fol pak më specifikisht sepse në këtë takim ajo ka qenë duheni mi kuptu që një femën kur është e thyme i vynë ma shumë kohë. Abedin, nuk mundën me pritë pisoj kjo me bona i mrekulli tash për tash në fillim. Më ka pëlqy durimi i pa fund që ka kaldu Luani. Më ka pëlqy shumë, pëlqen djem që janë gjentila edhe që ka në durim me prit kohën e vetë, jo mi sforcu. Kurse që ndresa, do të kisha thonë, këshila jeme për që ndresën kishte qenë vetëm edhe një hapë për para. Shumë mirë je, po vetëm edhe një hapë. Jepja vetës, vetëm edhe pak hapsin. Kjo është analiza e me. Po. Për Leonin, s'kom që me thonë, së më ka përqy në takim, amo
takimet e qendresës që i ka bo që tri rolla zi për ndukën këtë njëjta valën. Okej. Okay. Mua bete normale, njoftim, diçka, sajrë për full, s'paja pas një ndjenë, diçka që në me ka interesim për që ato që për zgjitha, kupten? S'po di. Në nashta e ka, hajde për kësa herën e fundit pjallojna që u konë kjo ndodhija që patë në emision, po mu njëjta për ndukës, s'po di. Pi qëndresës polypi diçka ma shumë, kur ta zgjitha të pak të një moshkull me dhonë ma shumë. Jo ish muhabitit njëjta valjën, unë s'po dish. Po të kuptoj, ata merë menje që është të dalë në për takime veç me hek dert edhe me bo gjeloz ata jashtë që jenë të kry takime veç. Bravo, bravo, qashtu, qashtu bu mdukët, qashtu. Urna? No, qërë followers ta mendoj unë, requesta. Po, zamër, si kur ti që shkën prinoti vonë followa. Followa? Ku ti bëjën? Ishtë të për njështë që është të posta. Për followersa, bëjën. Më ka ndarë qa mesaje, që ka një problem që ka... Sikur lotë e krokodilit kësaj, janë lotë krokodili. Sikur rrëtë e tuan të natë. Nuk i pushosës po flasë me ty, po flasë me këte. Qiko, femra, ose njëri ju, mund të flasi në sy. Mund të flitë në sy. Edhe kjo shqiptarja këtu, pse ta qanë barëkun tyja, nuk e di se qa thup, ta blunë barëkun. Mu të ma thush në sy, po jo pansat e tu. E ti zamër, apo bën sanët prinoti. Veç një sekund, okej, të ngoba. Jo, nuk do të flasun, se unë nuk... Veç fol ma qitë, se unë nuk të tutna. Jo... Veç më nëshme fol shumë qitë, jo, mirë i tona të zonet. Normale, se je dy ftyrshe, je i qinë ftyrshe. Ki kujdes, ki kujdes, ki kujdes, ki kujdes, ki kujdes, ki kujdes, shka fol me mu, pëtëm. Ki kujdes, shka fol me mu. Jo, nuk kam kujdes, shka fol me mu. Ki kujdes, shka fol me mu, të thash. Je 500. Ki kujdes më shka... Oj, të zoj! Mesajet! Mesajet që qëndresa, ka qajt edhe thjesht për requesta. He, moj, he, i do, po pra po! Po, qipi, moj, qipi! Të gjithi din! Po, do të qesni, do të qesni. Ta shojmë ku vëdojnë më mri, se po bashkë po më interesën ku vëdojnë më mri. Jo, po të regojnë falsifitetin e kajt, që qanë thjesht për ca. Po, urdo, lutem, ti ndëgjoj. Pa dënë me të një publiku asë dënë, duesh më afrua fër mikrofonit. Mund të afrua? Po? Krejt ata, krejt ata e kam po që ku në kojt, edhe krejt o zëtë më dojnë më sta një një me njëra një këmi, po do ka me kojt shpesh. Qëndres? Po do ka me kajt shpesh e tira. Okej. Më falë, me sa që tjara, qëndres, qëndres, ta shumë në kujt. Më falë, kam unë rallën së unë e mora, pëse të një barkun? Unë e tash, me mu ki pun tash. Pa. Me mu. E ndëgjova që ka pate, që ka kja jo? Se i blu i barku në mund, nuk e di mesajë që më ka nartë. Të ka nartë mesajë, të neve na vi 1 milion mesajë për se cilin. Nuk ka rëndësi, mi afton, valon, të lutem, pse i blu i barku në mund, ma thush në sy. Ti ke di qka të keqe me mund, ma thuj në sy. Nuk ta thot kërkush në sy, nëse ja blu në barku, edhe nëse fol me fanë, sa të ma bete na ka nartë dhe neve dhe na vi në shumë ma bete të tjera. Po nuk është e mira. Nuk mund është me anjallë kërkuj, ti qëndreses nuk i pëlqen. Ma thuj në sy. Nuk i pëlqen. Ma thuj në sy. Po nuk i pëlqen, thuja në syja të pëlqen, asë pëlqen. Nuk të pëlqen, ma thuj në sy. Qka pat aty lotë krokodili që tha? Lotë krokodili? Qka pat lotë krokodili? Jo me vështë ta kryj një herë sepse nëse vjen, alo, nëse vjen me tendencë, veç për me bo debatë është tjetër sanë. Jo, absolutisht. Qka pat aty? Qka pat aty? Po, një spjegoj. Aty ke një vojzë, aty ke një vojzë të cilat fanë se ti thanë, uaha, so interesant ka dollë të ti. Këjtë kjo dhe thotë, se pas në ditë që, kjo a këthen, e gjeon forcen me këthyn humor, thotë, po du ka me kajtë për me mdashtë. Po. Qa është fatë? O, valon, amon. Nuk e kumë bo ato në qikum që të lotë krokodile. Amon. Për e kuesë, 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 shkone Bonaldini, për e kuesë, për e kuesë, a më në që mund shumë bërë gjedoza? Jo, shpirtja. Qëpar po të ka bo për i notë unë? Valjana, moj me ndërhy pak. Po, urna, Agnes. Ju e dini krej që njëm kun lidhe me Berotin, edhe ka përfundu gjithë qka... A për më qelë gojen kur të folion, më rëmësat e kama shumë, qa në gojen kur të folion? Qa në ti bisetat me qaj... Po shkoj ka thonë Beroti, që unë i kam ati kalëzit, valjën po këtët, Agnesa po shkën hotel me tjerë si ti me tjera, që ka interesën kësaj që ka bërë një të vërë, po që ka shkru në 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 shkru
shkon, në hotel po shkon. Çka t'intereson më ty po mirë, nxit. Çka t'intereson ty? Plotësoja dëshira se po na shkon ne. Berati po na shkon. Po ti e ke marrën tonë, ku ma nisë me Loti më ne. Ne kemë marrë me fortë shumë. Po çdo mbesa ime. Po dorzi kif. Po çdo mbesa ime. Ti e mëtu për mua si e kërkuar. Do t'i tregoj ca mesazhe, pa merat. Ti t'intereson kjo shkon hotel a ku shkon? Po ti çfarë intereson? Ti t'intereson a shkon hotel? Po ti po voli para për mua. Me blu barkun ajo se po foto. Unë s'kuptoj sa ne për notin tëm në zanat. Për notin tëm në për foto me këtë në doj qefi. Me këtë të doj qefi. Po, me këtë në doj qefi. Do të bëjmë Altinin. Unë, po, unë me dosh që nuk u dhe. Asë me bëjmë Altinin. Do të bëjmë Altinin plasti, plas. A, një zamër, ta shumë pra këtë me bëjmë foto me Altinin. Okej, e kuptum. E vetë se ki nevoj për taksista, ka u zanat abina një personal, se s'ki nevoj mi u razi janë veç qëm hotel. Ati e në hotel shkore. Okej, shko të pa njësaj Berati. Do të analizojmë këtë konfliktin e ujnë. Qika? Mos me dorë si rrasës. Qika, qëpse dëni me vazhdu ma të tje, jashtë emisionit e vazhdojni, ka që i patët minutajnë ujnë, a kuptun problemin e ujnë. Veç pak valen se ka full dishka se ke morë vesh. Shka ka full? Ka thonë më haë dishka keq, që ata më... Del energjie hekin me bjë. Ke full, atë fjollën e ndyt që e full, tash se ka një unë e kom një, shka thove. Del pa hirë, ja, ja, del pa hirë, të që ke po urna. Po, e them të rëshën, e them të ty. Nuk, unë nuk kam frikë. Jo, nuk i frikë, janë disa regullat televizionet që nuk dolin disa regullat. Nuk A ka mundë si me folë? Po, urna me gemë. Këtë rëshën që ka ndodhë tash, po? Pikës pari kësha thonë, sa në këlejtës me që si gjeste, së mundësh me mëri largë me fakt, anë e se me anis tash me qitë ketë fakt, na... të mush mi krejt, pa morë parasysh, është nivel shumë i ullët. Zdo mushët. Për me mësëm kesh kupto, edhe pika dytë që po thu, ku e dione që qëndresës për famë, ku e dione, une për vetë të thamë që nashti ke qika që të dalin në fund sezonit me bashkëshort, do me thonë me partner, ti të tisë ma mërmenja heqë, të samë drejtën që ketë pëmëne me kamë. Pse mërgjëm? Pse mërgjëm? Jo, jo, s'ki nevoj me dalë me mu. Jo, jo, s'ki nevoj. Veç pak, nuk pe ofendoj. Jo, une se ofendoj veç gjestet që i bon kjo. Se? Po gjestet që i bon, Valon, që ka orë këtu, me gjestet që ka i bon edhe në backstage e krejt kjo që kjo me dalë në qift, pi që tu, garantoj une që jo. Kjo është mendimi jetë, okej, ta shojma du del mendimi jetë. Po, mundesh. Qa gjestet është bojon? Shumë gjesë të tjera. Po a shetë që provokon veç pak. Dite të para që ka marrë dhunë, më shumë se kam respektu unë, kumë ka respektu asni. Pika parë... Po që do të respektojnë në ty? Ski nevoj me respektu mu, ski nevoj me respektu mu. Pika parë që ka orë për vëmendje që, se do me meron syja dhe lëshon video pa lidhe, që s'ka pos arsyja. Ski respektu fare. Ski respektu fare. U kërë shoshe në kota, këto dhunë të ka respektu shumë mirë. Është një mirë me mirë se ty. Po, një faza me shumë inat. Tani, okej. Ti më thua çka? Po, ti je falso. Ti je falso. Qendres. Po jam të shëvë të mos fole. Qendres. Qendres. Unë nuk jam ti. Oh, rigon edhe. Që ti ku i jap fjalën ju jap. Gjithsa jote. Qendres edhe Enki. E kuptum problemin, e kuptum që sini ka dëroj. E kuptum. Stop. Stop se që zbotim. Stop. Kur thëm unë stop, ketë stop. Vetëm e venisena, mund mi komentu që tam? Një moment. Valon, lutëm vetëm i fja. Nuk bën mi ndërprej ullu atë. Antikon. Moje se e ka ko pëthon shpi. Ka për qëto, Lull? Ko, ko. Moje antikon se sosh mirë. E ka ko depresionë. Agnisa e mërë. Pas, pas, pas. Oshtë reality, oshtë real, oshtë real bop, gjithka edhe eskalojnë. Her djemët, ka i her edhe qikat. Qikat ma shumë. Që se ka nevoj me zgat debatin, do të zgasim në emisionin e të shtunë. Të shtunë. Për me isqaru të gjitha. Kisha pas shef që ta vazhdoj me analizat rrëth takimit, të cilin Luani me padurim, po e pret, që ti ndinë edhe mëndimet e të tjerve se qka kanë më thonë për takim. Rigon? Atër për takimin e Luanit edhe qëndresës si përgëzaj shumë, ke një takim që mu më pëlqej te për shumë, ke takim i pjekt, qosë e Luanit më pëlqej te për që shifulli, pa më vashësir që dojke me shprej diqka, kishat kujdesin e ndodhis që ndodhi me qëndresën, në falë, qëndresën e përgëzoj shumë për atë mshefjen e ndjenja vëtë këshia, ose aty në që e kam bu mundi pak ma emocionu me folke mirë,
ishit shku me gjujt, bravo, asoja ka hek fobin. Edhe sinqeresht, bëllë mënova këtë takimin e këshyra me anëzirë në detaj, po spat, bravo, i përgëzëm shumë takimin mirë. Ka dikush tjetër me folë për gjemve? Po, adhërim? E kom po takimin Valen, ka pos kimi, vegorën. Takimin mirë, Leonim ka pëlqy se u kalëzhu shumë djallur atur edhe qëndrejsa su konë keq. I kësha thonë qëndrejsa i shkolla del prej asoj luginës që më nëshme bo takime ju edhe shëqerure, për ndrysh o konë mirë, na e kuptojna pëse ka ndodhë këtë takim kështu. Djalli mirë, s'kom në e farë defekti diçka tjetër. Grek, Samed? Për fond dhe ishta me Leonën. Për? Në fond dhe ishta me komentu. Samed, apo do me thonë, a nuk ta japë më fjallën. Samed, nuk jeti moderatori, nuk jeti përcaktu si regulave, jo. Nuk jeti aj që ti e bën vetën yllë. Jo, Samed, e bën tash në fond, du me lëmë. Shile, lutem, ki kujdes, sepse mas një publiku për më thonë, pse Samedit për i bërtet. Sepse Samed, ti nuk i vesh, ti nuk e ngon kur gjo, ti do në me bo vish kryton, të kanë rajt Samet, të kanë rajt dikush edhe të ka thonë që vish ti din, nuk din. Ti bohesh i shikushem sepse i shën do fjall me atë mentalitetin tënë, edhe ti po mendon që jetu o kallë. Jo Samet, për show, shkon e bën emisionin show Samedi, e që fse i ardhë këtu për me fol, edhe kur të japim fjallin, fol Samet. Në rejko, falim bjerë, ka poskimi, që ka që banë, për në? Po dhe, du me folë që ka këmë djejë për të njështë. Jo veç ka posë kimi, u kërë në regullë njërë, se u po paja. Takimin e këmë po, më ka dukë mirë, veni mirë, po Leonin e përgëzaj se, jo e përgëzaj po e vlerësaj se është një tepseria zë mirë krejtë, po aty u dukë me gjuhë në femën, jo në poligon, e bëdi. Jo, jo. Altia? Ja, me nej sen tjetër, po nejse. Veni së më ka dukë që mirë se, dyqysh na në luft nuk jena të shku që me thonë. Hajde apet takimin me një gruje këta bajsh nuk dohet me po atë, në rejko këtë mirë. Qëndrej sa dyqysh për me si e një gjithë dhe herë në gjithë takim nuk është prej dishka dashuria apo dishka. E përdi edhe pëse këmë thotë të në modelet e djemë i ko, po nuk është asë një heq. Loni të shku për shamëllu konë të shku në drejtim për ne emision geografi ose histori për ka hup drejtimin, ka hin nisë më lopë, po mirë është aja, nuk o kërën. Ti në qëfar drejtimi e konë në kujtë? Kë, po në vesh, jo, vesh të kry, në regon, jo, jo, në regon, e di, vesh të kry, vesh të kry, po, se spolojnë asme kry, po. Edhe si tha doshi për me, dyqysh kë takim nuk ka pos emocione, one moj me qujtë për veti këtë takim intervistor. Intervistor. Intervistor, e, po. Edhe, singilator. Qakive? Po, po intervistura dhe une po i dyshej që këtë takim e ka imponu në dikosh. Qa ka bo? E ka imponu në dikosh këtë takim. Kush po. E ka imponu? Për nejse së përdu me të cek jam. Jo, dush me të cek. Tani për më morin i nati. Mos ta merë i nati në kërkush, nëse po. Dikosh e ka imponu, dush me thonë shka ndjenë, Samet. A, a e kam lejen për te me imponu? Po, njoni prej këty në dy analistave. Njoni prej dy analistave e ka imponu takim. Po. Cili analist? Doshi po mendon që po thamë për tonë, jo... Doshi po mendon, apo Antigona po mendon? Jo, Antigona e ma mërmenja... Antigona e kini akut për Samedit... A ban me kry, veç pak, se se kry valja. Orna? Se të e po, se që në e banja dhe pun tjera, nuk e kam veç emisionin, për emisionin e kam opcion por, kështu, të u njës pej gjdo epizodet kalune, kështu, të e po që shpja ma krajnë pak Leonit, që të i kam dyshimet e mija, sepse po jam këtu dyshimin, ta t'sqegoj tash. Me një emision ka thon Antigona kisha pas çep me Polonin si sillet në takim. Po. Domthon tash kjo është prova vetëm që Eksamedi e ka që ka diçka skenor këtu. On kjo është vetëm një provë. Unë nuk u zgjedhën se unë i kum ofendua këtë kënd rregull. Ka zëm çysh shumë ti më bën një famën më zgjedh takim tu shpjegu për histori për gjeografi. Më çfarë, a ke pritur takimin? Po. A ke pas, a ke pritur me sy edhe me vesh? Me të pjesë nuk e ke përgjigjur takimin. Po me ket kryt, po. Me ket kryt, do të pas ke për pas ke përdorë nën. Po ka zë çish shumë ti më bën në tha. Po, net, ai të di çaj të fol. Po. Okej, do bëj një replik për ty Samet, spari. Ti e bën një mendim që Loni nuk e di ka uardh. Nëse dikush e din që nuk ka uardh, mjafton inteligjenca që e ka. Thashë ka e ka hub drejtimin, nuk thashë. Edhe unë thashë që hub në për armën e dele, edhe tani or këtu, do të thonë në emision. Po, del me, po. Okej, e tash të flasim për takimin. Unë na për prapa skena si më shkuta asnjë famë më thon zgjallë mua se diçka tjetër. Ja, gabim e morrë, unë thash. Edhe Antigona nëse ka shpreh një mendim të saj, nuk do me ajo kishmut me shprehën privat, jo me thon publik.
Unë s'o gabim me morën. Po ajo është mendimi jot. Unë thash e ka imponu jo kauna jote, ndoshta kauna jote jo, po kauna e Qendres. Okej. Qendres. A je ti ajo vajzë që nëse ta imponon dikush më dal ta kem del? Ata jo, ka imponuar ti vona. Jo, ma përpora normal, ma përpora as gjithë lonin këta tjerë se që gjithë ty, po ti ton kohë na ke ofendu ty tani me gjithë ta kemë bota ti me ty, a? Për vetë apet keni asnjë. O veç se kon, o na në shqiptar se kur nuk nolesh. Ti se din as vet çka i të dosh me thon, as si ka din me fol. Kur gjë heq. S'kam çka diskutoj me ty san, kur gjë s'kam çka diskutoj. O po ti të porin komë të zgjell, to. Çysh dush, un. Samet, kam respekt për ty, po ti çdo emision po kish me vop për veti. Tash, edhe kur s'ka asnjë gabim, ki me gjetë një pa tjetër. Po tash ti, okej, u kryt rregull, ta kemi mirë kaposti, kemi kaposluj. Bravo, bravo, bravo. Është mirë çike? Ja, Sameti do mi jetë ato. Me është luaj detektivin çdo javë, tash më intereson vezvesja, më ja hek mos ja ka imponuar dikush takimin. Valën, nalë, le. A ti më nola ju? Merë me to, val. Po më pengon shumë. Kryjnë. Çu ti jashtë pe gosha? A je moderatori ti çet jashtë? Samet, qëtëso, mërë vjetën e të mirë, vlovë, jam se e kite prusht ashtë, seriosisht, të kom në dësë, të kom asë, qëtëso se e kite prusht ashtë, Samet, e kite prusht, Samet, e kite prusht, Samet, e kite prusht, Samet, që Sametin e dojnë krejtë, që ka në dëmenu jo? Këtë ju keni gjuhë Sametit. Këtë ju, unë po du me mbrojt Sametin këtë rast. Pse për ju gjuhën këtë jam? Për shka për du me mbrojt? Se për ju gjuhën? Po shi gjuhë të gjuhë? Në shpar jam të folot. Okej, që femna s'ki nevoj me ofendu. Djemë kush të ofendon, ki drejt me ndërhy. Po kush ofendoj? Kush ofendoj? Kjo me kungja për për Sametit? Kush për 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 Kunja gjujti Sameti, sepse Sameti e kam... Okej, për atë sanë fajturi. Sameti e kam su një shkollë të mrafë, që për e ebdi kush jeshtë emisionit, që qështë se ti e gju një fjallë, Sameti e kalla ty janë. Edhe hajtë që për thom që u ndiku këtë akim, u imponu këtë akim, se kupton fjallën imponim sigurt, u imponu këtë akim, sepse... Pri analisa, kur i thup se, sepse kum një analisti me emision ka thonë, kom qef mi po lanin ta kemë. Okej, ka qef. Të unisë, unë thash, opcion por e kam këtonë. Po, kur e gjun fjallën ti, kur e gjun loqka e në ti fjallën, ti e knaq kretë. Sepse ti e ki gjithë atë metodën që ose gjun një fjallë dyshu, se publiku a hanë që atë fjallë dyshu. Ja, jo, valen jo. Nuk e di dhe ku ka me dresë. I mirë ka poskimi i lojë. Qka i gjithë i goni? Oke, i tha do fjallë... Qka? Qka ki që kënë e mbrojnë të Sametin, veç pëse këfa Sameti ty ta mërë? Ka që notin dërmjet veti edhe gjdo emision për shtu në një... Fjallën e ka... E treta herë që përdor t'i kësi fjallin, mi qenë. Nuk mundet më të nxerë kërkush për i durve të mija t'a dish. Nuk përdu më me folë këgjo, përdu me ajabë mundësin Antigonës me usë sharu për imponimin që përthot. Spedi që ka me thonë, nuk përdu me diskutu këtë punën e Sametit, a kam... Mas pari përdu mi vetë, a din Samet që ka dhe me thonë imponim? Po... Hajde të spjegona. Imponim me imponu me shtin diçka, qështo? Si me shti? Por shumëll diçka kur organizan, qësi? Jo, je për definicionin që të më thanë me imponu. Ma kjort tu je, përta. Ma kjort nëse e imponan, nëse e ban diçka që mu bon, nëse organizan qështë. Imponim? Krej së dijon, në regullë është. Okej, nuk kem nevoj me marë shërimi në rëna. Po du me thonë, vërtet është të dhimshme spedijës vetë si mi asem, nuk mund në zvajzat mi shtimi vetë, mi thonë a ju kam detyruo në iherë, a ju kam obliguo në iherë, a ju kam imponuo në iherë, a ju kam sugjeru në iherë. Vesh ka ju kam su, besoj, Antigonë. Une nuk ju sugjeroj, po vetëm një fjale kam për Sametin. Tona modelet e djemve i ka që ndresa, po edhe ti kje tona modelet e vajzave. Po. U kry, ka që kishë. Po, atë foli veç pak, Valena, a ka mësi? Po, Ljull. Nëse ka mësi, nëse jo vazhdo.
një pjesë vogël. Çka mund vesh? Me thon, okay, se e kena pshtillë takimin tan të kërkoj ndjesë Luan. Deshta me Sameti po mendon që ton kohën, që oto bëhet çto luvë në emisione të thon sanë të mira, o të kshur televizioni shko këtej, nuk është e vërtet Samet. Televizioni ne kshur por që të tjerë çto, nëse thon ai fjalë të normal që ajo ka me dheza, po kupton. Ty nuk guxon më të ndërhyj ku ti të fol dikush, po ny ti rregullat pe thënë të misionit. Lol, rregullat e nuk nuk po të më intereson çka të tregoni një humor për çika. Unë baj kritika për ty nëse ti e gabim, nëse je drejtë unë të mbroj. Se cilin për juve. Po kur je pa drejtë unë smoj më të mbroj. Ti e di, prandaj jam unë humor për çika, si më kërkoni po kur ofendon se më brojën. Okej, mergem, kimë fol për takim? Për kërkon një ardhmë fol ndaj fjalë, tu ka jap mundësia me fol ndaj fore, dhe mëson ato gjatë javës. Tani vjen i fol për vjen vesh për të kaluar në apo për tatuja shoqëtarë. E baba po a ki po shqiptari, si të shën që je pa kështu të arrit morën më shumë atë din hala. Edhe një sen Samet. Vajzat kur dalin takim, doin me pas ose në një njeri të mendshëm për ball, ose të bukur, ose të pasun, ose diçka me pas çaj njeri që me pas ajo vullnetin me dal me ta. A vjen? Tash ti thuj çka dush, po prej Luani që ndresa ka mujt me mësu diqka. Prej teje që kajnë me mësu se di. A të zdijet. Pa. Ta shti smonë, nuk i dijet tarmës. Nuk dijet, jo. Okay. Dhe sa mos ta fituash një takim. Urno mërgim. Takimi me Slanit edhe që ndrejt sukon një takim shumë i mirë, shumë i veçant, një takim që kina pos dhe i tash, edhe me thonë drejtën një më kona dhe prezent edhe kumpohe, që qëndresën me full drejtë që qëndresën e ka bo Luani shumë më dimirë. Ato u vrejtën që qëndresë o konë shumë e knaqë me takimin. Kështu që ju më konë... I ka jopë që të si, i ka jopë... Po, unë e përgëzoj, e thash fillim të misionit, po thome dhe tash, e përgëzoj Luanin për një qasje këtë ndryshe në një takim. Oshtë e apo që një takim kom po, jo shqitje të mendve që unë jam, kush jam të aj, po këm po full komplimente, komplimente të mirat të cilat si kemi po për para, edhe një tendencë me bo një farafërsie me zveti. Dhe me thonë, e ka qelë një rrugë me bo një farafërsie, tash, so ka interes aty që ndresa... Edhe i ka pas, edhe komplimentet i ka pas shumë originale, nuk i ka pas të ledzu me komplimente klasike, je bukur, i ke sy të bukur, këta e në komplimente klasike. Komplimentet e Luanit kanë qenë të mendu me mirë, edhe kanë qenë proform situatës, edhe vendin e duhun, momentin e duhun, ka qenë një takim për të lavdu. Vetëm i minus që thash që kumpo, ka qenë ndrojtja ndaj kamerave, ndoshta, apo ndrojtja ndaj një femnë aty, po ma tepër, por si ndaj kamerave. Me pas qenë ma... me unë ima shumë mirë. A do është me thonë dishka, si mu do këta në alem poshtë? Dishta mi falenderu juve për analizat e shumë korekte dhe shumë detajume. Veç shkurt për Samedin. Sezonën e kalume ka pas bullizëm në disa momente në emisionin në sezonën e kalume. Kjo ka qenë në parësyve që ka marrë, me dhe një shambull pozitiv. Jo sepse jam geografës e geopolitikologet nuk e kam ditullën, ka marrë në emision nga bum. Ajo ka qenë e saktë. Me precize, kam cek edhe në kanolin tem YouTube, për qëfar arsye jam marrë. Njëna, për më përfaqësu një shqiptar që i ven nga teritori Medvegjës, po edhe që është rritë jashtë, e njëtë në ko, me tregu një shembul pozitiv. Tash, nëse nuk i pëlqen si silë në onë me vajzë e Samedit, e është të mësum një ofendu shembul dhe epizodën e kalume, e bullizoj njën e pej kandidatëve, pa thonë ajo asë një fjallë, ajo e pastaj, kjo e përshamën shumë negativ në shoqëri, që tash edhe fëmija 7 vjetë nullë për në anolin, për në flasin, se ata për këshyrin emisionin, e lemon për moshat e tjera. Nëse na i mësojmë kështu, ata fëmi kanë murit edhe kanë mësit qashtu me femra në të ardhmen. E është shumë negative. Një për asyve që jo mardhë është kjo, me dhe një shambull pozitiv. E për analizën që e kini bo, jam shumë të akord edhe këmi marrë gjitha këshillat për juve, faleminderit shumë. Samet, shumë shpesh, për në qëtë pozit keqe, në shkrujnë komente njerës, Spileni Samedin me full, nuk e dinë që ka bënd ti të luftu me mikrofona, sa që të këmë thoni një dita e të marë mikrofon për shpisa shka, që gjithmonë e kini mikrofon dorë, po në thojnë mos bulizoni. Në fakt, dhe me thonë që i gatë që me mëngu këgjo, në fakt, aj që bulizon këtu kretë jetë ti. Bulizmi jëtë, ju do këtë njerës vahajgare, ju do këtë, po është një mentalitet i stërk keqën, është një mentalitet që na duhet me nëzirë me roj, na. Së po foli për veti, po foli për gjeneratat e reja, duhet me s'me pashka kem bo na për para, me bo tash vetë.
a kanë mira keq koha do ta kallëzojnë, por gjithmonë koha mbretëresha kohë na ka tregu që e drejta ka qenë në anën e të ardhmes, jo të mentalitetit kalum. Kështu që ti mundesh me vazhdu edhe ka me të lonë gjithmonë me vazhdu me bo këtë punë, po aj që bullizën jetë ti, ta kemi të kjartë. Kështë qka be të të spjegu? Këtë, jo qka, këtë, prej gume s'kerit mi puth, prej u ardhë këtu me jabë geografi, prej këti ki përsit rakije shkojnë gjami, pa pas lidhe heqë, unë i njabë 40 milion vetë që pinë rakije shkojnë gjami, dhe me thonë, ato janë, ti tash nashtas në gjami nuk shkojnë, nashtas rakij nuk pinë, nuk shkojnë. Ja shkoj edhe alkohol nuk pi kur. Sa shmenë si heq, bindja është personale. Ti ku shkon të fej funi njëri të tu? Do të aprofundoj me sa mëndin. A të njësëm të fullë, më lullë na përfej, që së kur i goni kejt be? Valen, jenë fetor, për kohë diqka për kështë më lomë për shtunën, ma senan të akem të këtyme, të lutë na me shumë kënsërë. Po, për takimin pa Valena. Po, ti s'ki fullë për takim. Po, ti shta me dhonë një spjegim për takimin, një takim shumë i mirë dhe une Lonin e vlerësoj shumë si personazh, edhe është një djalë i mirë, i shkollum, dhe është shumë orator, dhe me full, dhe me thonë, po, qëndrejsa u konë pak mas të pume, u mënu Lohone sa ma shumë me bo mirë, ose me full mirë, po qëndrejsa pas në gjore që ka le Johone kalume, u konë pak ju e afërt shumë me Lohone, po besoj që qëndrejsa, ka mujtë më koni takim shumë i mirë se qëndrejsa në një qëndrejsa është shumë oratorë dhe di me fullë dhe di me bo dikam për vete, po nuk u konë rosti për që takim, besej që në takimin tjetër ka me posë dishka ma shumë, kështu që Lohone me cilën du shfemën me dollë në takim, dishka me fullë, respekt. Ina, do me fullë për takimin? Po fulli se po në e hupin të ashtë ta me do tema. Qëndrejsa, s'ka mu du të me kuptu qëndrejsin se vetë jena femna, kur nësi situata që o konë s'ka mujtë mundi shumë shlirë dhe me kalëzuve dë vetën, kjo mundu me jepë maksimumin edhe me kalëzu një djallë që është gentleman, është i respektushëm edhe din mi vlerësu femnat. Po kështu të një një tjetëri nuk mojmë i pa për një një tjetërin se s'kan interes të një një tjetëri. Nuk kan interes? Jo. Zdo me thonë që në gjdo të kemi pas interes, edhe këto të kemi, se kemi me pas shumë matrica këtu, matrica e në to kërë njëshim e 6-in, 2-shim e 5-shin, mandaj ndro njëshim e 3-shin, 2-shin, dhe me thonë ka mundësi lej të kemi me pas të cilat gjithmonë në abin një shkollë për të tjeret. Edhe mendimet ndryshme. Ndryshme, përvoja ndryshme. Gjithëse une nuk mëndaj që Luani nuk ka pas interesim, Luani ka pas interesim, edhe nuk duhen të gjitha dashnit me qenë një kalëp, nuk janë dashnit një kalëp. Se cila dashni ka specifikat e veta. Okej. Dishka tjetër? Jo, unë e përfundova, unë e thash mendimin temë si shok, ta dhe të interesu më njani për tjetërin. Qashtu për shete? Pa. Më s'pas ka nispet pëlqy, Leoni ka pak e pëdëmi thonë që s'ka e në tesë. Masit ka pëlqy që ose gentlemane. Dhe mu më mërë menje, që të shumë. Pratë mjë nëzirë. Jo, a, okej. Albon. Albon. Unë nuk e kom përsil takimin edhe së përdi që shukon gjarja. Dhe kom pa. Duhesh me po, Albon. Je rinë këtë emision. Duhet me përsil takimin. Po, duhet me përsil takimin, sepse na duhet se cili me kalëzu se qka kanë po, qka kanë ni. Edhe me po se që shmuj njëtën e përdisme përpër. Se kom pa nga që u kanë java e parë edhe nuk e kam pa. Se kam di që kanë pas takim këta. Se takimin me këtë adhurimin që e kemi pas, komendu që kom u konë takimi jonë këtë javë, e pas ka ndodhë një takim tjetër, asë nuk e kom ditë. Mirë, do të amësojsh me kodë, gjithmonë ka 5-6 gjithë, po 2 vazhdojnë këtë javë, 2 javë në tjetër, shtu që ti përgatitë për takimin me adhurimin. Dhe të valoni isha kretë postimet, kur më odhë emisionet, takimet, kështu që do të më t'i spjegu sa nësë orë fillësohë, normal. Fjallës të famë Shmit Samet? Me thonë drejtën, jam dje ofendune se unë nuk ja kum njës asë me folë, asë prezentimi nuk e kum bo, ki kanë ndërhyje dhe shumë njerës kanë marë shumë afër zemrës ato, se ky thot fjallë banale, vesh për më bo interesant për veti. E ju që ka pas në isen me folë të onë, se nuk ka pas arsye, se nuk kina kum të i folë për shatë temë. Thjeshtë kom pas me bo prezentimin,
Edhe ky më një herë u kap diçka tjetër, a o ç'është? Veç pak. Halal të kohë ty, a? Halal të kohë, se ta thash atë fjallë qysh nuk e qejle gojë nësë nuk thove kur gjonë. Po këta tjerë, zdi shka patën betë që ju që... Po nësë po duhet të këndu, po duhet të këndu. Veç pak, soj halal të kohë se për vejeti. Po dhe ti qështu ki qesh një gjithë njerëzit, mos me folë ti këshë me thonë ja paluva. Shka? S'na e palën krejtë. Bravo. Që nëja politiken e Samedit. Nëja politiken e Samedit. Ki qesh ti qështu me gjithë. Ershën fjallën... Që e politiken, unë e jarëshej një fjallë me ofendu, e a i me ma këthy dhe bo debat. E tash dhe me thonë, kë vetha halal kofë se këmpi që ki me folë dhe s'folë e ko gjo. Ta ka djeg letrën. Po, e gjujti këni fjallën, edhe di shka tha, edhe pse këto më përzi, dhe me thonë që me kopë këni debotin o moroko dhe këto në me zvete. Pse këta? Ta pas ka djeg letrën. Ka djeg. Pa pas ka kaldojë në Samedi pse këta? Po, valla falë sa dush. Samed, këtonë këtë studion nuk je vetë. Abdin, unë e jam e ullën këto si analiste me të analizu ty, edhe ti mërgudzimin me më analizu mu. Ja. Po sot në ke analizu. Qka? Që ka arru? Unë nuk përsëritem, Samet, e këqyre misionin reprize dhe e kuptan. Dhe gjam, ti nuk e zë analizë, ti nuk e dinës qka është analizë, a i spjegon më që dhe më thënë analizë? Më farë zdi, kur që më një. Më farë falë zdi. Dhe gjam tash, prej momentin që jenë studio që tu me tonë këta njerës, tanë këta kajnë drejt me të komentu, edhe kajnë drejt me komentu veprat e tua, që shpja u komenton ti boost, e po u komenton veprat, e porosinat, që shpi komenton ti ata, edhe ata ty kajnë drejt me të komentu. Qëre, okej, në emision, ama unë kur nuk këm dollë jashtë emisioni, që ka kanë e te kanë, kur heq? Ku? Ja, ja, ta në tjo, për... Ti në emision ki kalzu kush ka posë fërësha ko, jashtë emisionit. Petjerve, pëm një, petjerve. Ti, a i po përësitra ki, kësë po përësitra ki. Ti, a i po bënë kështu, kësë po bënë ashtu. Ti, a i po folë ma shpine, po imponën takime. Këtë janë jashtë emisionit, loqë. Këtë. Ti, a i që bërë përshdonat e në grupë WhatsAppit në shkru, që fëse zbohë që shtone po dalë. Ti e qaj që i koni dënu 24 orë sepse ki ofendu banalisht në ngrupë edhe të kemi nxerë 24 orë. Në momente që të kemi këthy ke thonë, ti e qaj, që ke thonë, kur mo fjallë pali dhe s'ko me folë, edhe mas 5 minutave, ke thonë, qafse nuk eshtini dashin në ngrupë, one dalë pi grupit. Ta kom që s'kin shëtë që edhe dashi o ngrupë, për dashi së rinë WhatsApp, një. Kër kom thonë në, s'ka e të lypë, ti se dashi o këtu, mes e të lypë dilme, e këmbo, dhe më thonë, për doshë jo këtu, mësi të lypë delë, mësi si ka di, ti tha e ndrove, tash për ta thëmë ta mon, për thua kom i ranë, po e kira nu, kësë e din, ti tha, jo valla, nuk tha, jo delë me po capë, ti tha, jo valla, në qatë vanë, ku a doshë, tha ma mjë një capë mi pru. Për fora o kona ja, jë ma hi... Doshë e ka posë dorë, din tash... Mu a jë klute me qëtë përsojnë bësë krazat. Si gjoker, që të përdur ka pak. Në emision dhëtë me posë, ka një onë që shtu. Okej, jë klute. Më sta qëjmë në omur. Gjoker, kështu të përdur, me na i forë, me na i forë. Ka dikush me folë tjetër për takim, Elhame? Unë e kumë pa valon takim edhe më ka përqy shumë. Që me tha, nuk ka një takim të më real, që e kumë pa unë se Luani ka dhënë shumë maksimumën edhe më qëndrisën me sa e një onë. Me takimët tjera u kanë pak ma nervoz dhe me Luanin dhe që shu ka një shumë ma mirë edhe po pres takimin e dytë për këtyn e dyve. Okej, shumë bukë. Kur gjo se Niva, bënë veç edhe njëherë me rritë zonë. E një në televizion, mikrofon. Falim derit. Edhe i lutëm, falim e zonë matë madhë, gjithëherë për thëmë për punë të solës. Agnes? Valjan, si pas menimi temë, që kjo kënë takimi ma i mirë që unë këm ujtë me po, edhe në sezon parë, në sezon dytë. Më ka bëjë që Luani me zdo gjazë dvetin, prej qëndrisës më kena prit ma shumë se e ditëm qka u bojave në kalume, edhe më përmenoj që bënë me pasë dhe në takim dytë ka dy bashkë. Bënë me pasë, okej. Enki, do me folë për takimin, sepse momentin kër të dham pjallën për takimin, folë e dishka tjetër. Më t'i kërkoj falje vetëm Luani që u përsh takimi, thjeshtë nga gjitha e që ndodhi isha shumë e irritume. E irritume? Pa. Thjesht, për Luanin nuk kam fjallë, thjesht tem që është fantastik. Për takim? Pa. Luanin ditë flasit, ditë cilët,
Nuk e di. Na do ta diskutojmë edhe në prim punën e kacafytjes vajzave. Unë vetëm një këshillë kam për të dyjat. Na gratë nuk kemi muskuj me dalë mu rejem, mu barazuem, mu matem. Na i muim gjithmon edhe i fitojmë gjithmon betejat vetëm e dashni. Pa marë parasysha, a marrim rapa e dashnia jo. Femnat e fitojmë betejen vetëm me dashni. Edhe, deshte me tek, unë e kësha dhoni këshilë dhe për vojzat, pa më prasysh edhe për djemë veç për vojzat, sa që banën debatin, ma shumë më konë diçka që bënë një debat në brena kësoj në... Ma mire folmi qëtu në studios, se jo, qëka ndodhen gjona jashtë. Vesh lëmë mësëm dërprej kur flasë të rajë. Pe bojnë djemë të gjesë në fanat. Këlloha me folë mësëm dërprej kur flasë, qaqë. Nëjna të fërë për takim. Qaj e s'kinë bojnë të... Pat lidhe aja. Nesër mbrëma do ta kemi një takim në mes të Mergimit dhe të Elhames. Do ta analizojmë edhe atë takim mas nesër edhe të shtunën i sqarojmë këtë situata që ka përbohet. Ka shke personë të natën e mirë.